Prej aspekteve të festës është edhe aspekti, e përmenda më herët, edhe aspekti shoqëror, e cila nënkupton vizitat ndërsjellta, urimet për Bajram, shpesh herë shumë prej paragjykime, probleme mes neve ndodhin për shkak të mungesës të kontakteve. Po, a mendon që mjafton veç në rrjetet sociale? Mendoj që nuk është e mjaftueshme, sidomos me njerëzit të cilët me të afërmit, me familjarët, patjetër që duhet me pas edhe vizita, duhet me pas edhe kontakte, për shkak se na e kena përjetu çështjen e pandemisë, e dim, i kena pas këtë jetën virtuale, e kena zhvillu në atë kohë, po e kena pas që e ka dëmtu njeriu. Njeriu është qenje sociale, njeriu kontakti fizik është shumë i rëndësishëm, sigurna këtë emision, kena mujtë na me ba për me Zoomit ose diçka mirë, po nuk e ka atë efekt, kontakti fizik, i drejt për drejt, emocionet që i përcjellëm, aty nuk mundëm i përcjell përmes rrjeteve sociale ose përmes teknologjisë. Vizitat, kontaktet janë të pazavendësueshme. Mirë po, me njerëzit që i kemi më të lartë, me cilët ato mjaftojnë edhe këtu. Po.